Por un thot nuk e di, nuk jam për atë, do na hikin një pjesë e antarësisë son. Atëherë i them kryetar, nëse jemi në pozicione diametralisht të kundërta, atëherë duhet ta ruajmë shtëpinë tonë. Duhet shkojmë vet. Sepse ne ishim determinant prej 2016 me ato pak numra dhe duhet rujtëm. Sepse nëse është morali BDI që është për ne i papranueshëm, por ne me cilën qeverisim, dhe morali i derivatëve të BDI, ashtu si thot zotri Taravari, atëherë kush është përfitimi këtu? Do tre parti politike që janë nga kjo anë, përfshirë zotin Izet Mexhiti, i cili është ulur me zotin Taravari, disa herë kur është bërë 61-shi i famshëm, është ulur edhe me zotrin Zedin Sela, që tjetë njëriu i 62-t, por i cili, për fat, 61-shin, nuk theme kidnapoj, por u siguruar që tjetë i sigurt, po. Dhe kishë subjekte politike që po ashtu ishin dy tjera që kishin dalë nga BDI-ja. Edhe Besa ishte subjekt i cili kishte hyrë në lista me LSDM. Ishte partijet që kishte kapërcyer Elberin në Maqedoni dhe kishte garuar si bars liste një me logon e LSDM-s. Të tre këto lider, njëri ka nga 20 vite, ka 19 vjet e 11 muaj të kaluar në BDI. Dhe nëse të duhet një figurë markante e qeverisës BDI-s, atëherë mund mendoj se zoti Izet Mexhiti do të ishte figura më markante, as zoti Ali Ahmeti nuk është figura më markante, sepse zoti Izet Mexhiti është tre herë kryetari i komunës, është nën kryetar deri para dy ditësh i BDI-s dhe është deputet në Maqedoni. Por edhe kaluar zoti Bilal Kasami është funksioner i Bashkimit Demokratik për Integrim. Po flas bisedën që e kam realizuar me kryetarin e partisë dhe që kanë shpjeguar organet e partisë në këtë kuvend që kemi bërë neve në Shkup, edhe për hir të opinionit, sepse mungon një farë lloj pasqyre e realte asaj që është bërë, se tash nuk ka kuptim kush i merr votat edhe vulat, sepse nga pala ku është zotri Taravari vetë mungesë vulash edhe liderësh nuk ka. Biles në deklaratën e atij, ai thotë që nuk ka më rëndësi vulat dhe logot, kështu që unë i bëj një thirrje nga kjo studio televizive, që nuk ka nevojë të shkojmë gjykat, mbasi nuk qen kanë të rëndësishëm vulat, kurse ne e kemi shumë të rëndësishëm. Do të thonë, kjo pjesë e aleancës e ka të rëndësishëm vulat, sepse me këtë flamur të aleancës, me këto vulat të aleancës, ne e kemi rrugtimin ton politik i cili është moral, i cili ka edhe 27 prillin. Brenda saj ka edhe rrugtimin në NATO, ka edhe rrugtimin. Po për ta përfunduar idenë e asaj që nisa më parë. Do të thonë, duke pas një BDI dhe një kopje të BDI-s, Alianca duhet të shikojë një aspektin kombëtar që e shpjegova më lart dhe aspekti i dytë, aspekti strategjik i aleancës, se ku lëviz aleanca në zgjedhjet parlamentare me numra dhe në zgjedhjet e ardhshme lokale.